رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hocalar të nderuar, miq e familjar dhe ju xhamat i pranishëm. Lus Allahun e madhrishëm që këtë dvor ku e vendosëm motrën ton, Allahu të bëj një bashkë prej bashkëve të xhennetit. Të gjitha gabimet dhe mangësi që i ka pas a njeri pa gabime dhe mangësi nuk ka, Allahu af edhe maghfirat t'ia bëj. Lus Allahun e madhrishëm që ta shpërblej për gjithë ato sakrifica, peripeci dhe vështirësi që i ka pas jetën e saj, e insha Allahu Teala jetën e varit dhe jetën e ahiretit e jeton si besimtare e shpërblyer për sabrin e saj. Të dashur, të pranishëm në këtë moment mërzije dhe piklimi për familjen tonë, lusë Allahun e madhrishëm të gjithë juve një nga një, që është përblend për pjesëmarrjen tuaj, që keni ardhë dhe keni nderuar familjen Idrizi në fshatin Sullare e Poshtme, e keni nderu drejtorin e medresës Ibrahim Efendi Idrizin dhe e keni nderu gjithë familjen tonë. Allahu i madhreshëm ju shpërbleft me shpërblimet e tia të shumëta, të begatshme, të lojlojshme dhe shumëta në këtë botë, dhe insha Allahu Teala e gjeni shpërblimin e Allahu atë ditë kur keni më shumë të nevoj për atë shpërblim, ditën kur dilni para Allahu të gjela. Të dashur vëllezër, nuk është rasti i parë që vim në anë vareza. Sigurisht dikush për neve ndoshta edhe dje apo par dje ka qenë vareza, dhe sigurisht dikush për neve nesër ase pas nesër ka me shku me varos diken nga familja, miq e dashamirët e tij. Edhe çka? Nëse edhe vdekja nuk është këshill për ne, për t'i mbledh mend, për t'i organizu punt, për t'a mendu këtë moment, kur na dhe pak jemi duke ndejtu në vore, edhe do shkojmë të gjithë, e do ngelet motra jon e vetmuar, kur e shtenëm dhe, as ku shpineve me te nuk hini atë. Dorime dhe pak edhe gjithë na do largohemi e do ngellit ajo e vetëmume. Kështu ka me ndodhe dhe me neve. Gjithve ka me nashtin dhe, edhe as ku shpineve gjallëve s'ka me hi në borin e njëri tjetërit. As pasurin e tyre s'kina me shtin dhe, as shtëpien e tyre s'kina me pru të voret, as gjam për kësaj dënjoje s'ka me marë. Unë, edhe ti, edhe na që jemi sot gjam, nesër ku kanë me navaros, këtu, ku na kemi të pikluar, të mërzitur, edhe normalisht në rjedhin lot e syve tona, kush i ka përgjel krahat, e ka shvizu kohën, e ka adhuru Allahun, i ka kry detyrat ka shizotit, ka qenë i vëmendshëm dhe i kujdesshëm për familjen, se ka haru obligimin e vetë që ka pasë dhe gjithve, kur na piklohemi dhe mërzitemi, ai këtë ratë kjo është e gëzume me shpërblimin që i vjen dhe myshden që i vjen në vërë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kur vendoset i vdekurin në varë, edhe i vinë me laqët dhe e pysin kush është zotë i ytë, e cila është feja jote, kush është pejgamberi ytë, e besimtari që ka jetuar me Allahun, e ka letë me dhonë përgjigjen, Allahu është zotë im, e islami është feja ime, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem pejgamberi im, thot Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem i gjanohet dëvori, i bëhet një bashkë për gjennetit, edhe i tregohet vendi kërë ka në gjennet. Shifne na mërzitemi gjithë, normalisht sepse gjithë na i din mangësit edhe dobësit tonë. Ama nëse kemi shku të Allahu duke qenë a i knaqën me ne në këtë moment kur familje janë të mërzitur, fillojmë gëzimin tonë. Edhe kjo vërë që e pamë 1 metrë me 2 metrë dhe 70 santimi thellë, për te pamë i gjonë. Edhe vini që është më interesantë.
i vdekur në këtë rast të tjara e kemisa. O Zotë, sa ma shpit bu në kiametin, se une jam këtu mirë, ama atje ku e shef venin gjenet, të kanë edhe ma mirë. Hajde, Zotë, bu në kiamet, shkin gjenet. Allahu kejdo në bovë gjenetia. Allahu, një qështje që kohën e fundit, është duke u bo problem në mesin e muslimanëve. Ajo është vetjaksia, egoizmi. Mos kujdesi për njëri tjetër. Gjithë neve po na vjedh dynjoja, po na vonë për vete. Po na shtin, mi apas gojle veç vetes as kuj tjetër. Ama shifë një vazhën. Kur vdes dikosh nga familja, vetë nuk mund është me prutë e vore. Vetë nuk mund është me përgatit gjenazën. Vetë nuk mund është me kry detyrën e fundit, ka shi familjarit. Ape duhet më mbledh familja, miq, dashamirë, shok. As darsma nuk bëhet vetë. Edhe nuk ka lezet më bëhet vetë. Andaj prej gjërave që ne duhet të investojmë, për të cilat gjëra neve në mëson islami është që truajmë lidhje tona familjare, fare fisnore. Dhe të mos lejmë në vjedh dynjaja edhe tjetojmë veç për vete, veç për galën teme, se vetë kur konë së në shpatë. Asë një punë së nësosë, dashtë e padashtë, apetë, edhe vdekja si vdekje me gjithë mërzin që e ka, kur ka gjëmatë, bëhatë shumë më e lehtë. E ka shihretin e vetë, edhe dhimbja dhe mërzia të paksohë. E tash, kër jemi nga gjallë, se cili angazhur me punë të vete, me dynjën e vetë, harojmë ata që kanë gajle, ata që kanë smundje, ata që kanë bështirësia, ata që kanë të lashe. Se, të ja pas gajle e vetës tonë. E nesër kur vdes une, kur vdes shti, kur vdes aj, kur vdes familjari, atëre do e qaj momentin, pëse si në dita afor sa ishte i smundje. Pëse sa kisha gajle, kur kisha mundësi me një mundë. Pse lash vetë kur desht me konë me te. E këtë kjo, tash, kur desht i vdekur i më nuk ka të dhe. Andaj Allahun, ti ushqim zemra tona me dashni. Ti mushim zemra tona me rahmet. E me kujdes për njeri tjetrin, se pasha Allahun e madhë. Kjo dunjan, kur kujtë si ka metë, asë s'ka lezet vetë me jetu në te. Pasha Allahun e madhë. Ti zbutim zemrat, ti mushim me dashni, të duam njëri tjetërin sinqeresht, ja kemi gale, e të brengosemi, e të ndimojmë, që nesër kushdo që vdes për neve, më shkon të qelë, edhe më shkon i piklum, se kur kush se pat galen ati. Allahu i madhëshëm në fatë e në udhëzof, edhe duat tona Allahu i pranof, këtë motër tonë që e vendosëm Allahu e më shirof, të dvarë një bashë e gjennetit e bashë, Allahu me rahmetin e ti e ka plof, me gradat larta gjennetit e gëzof. Gjithë juve Allahu me të mirat e tia në dynjo në akiret, ju shpobleft.